Në ka ardhë një zarf për ju, këtu tek tempulli, tek shpia e dëshurisë që quhet histori dëshurie. Unë e marë, dhe të më falë pak regjia për prishjen e konvencioneve të skenës, hapeni, dhe unë do t'ju orientoj se çfarë do bëni më pas. Njërën ta marë njëri dhe njërën tjetri. Kujdes letrën. Sepse ky stil i të shkruarit në çokoladë. Si ngatrojmë ne jo. Fabio. Ktheheni pak fare nga kamera. Emi këtë do lexoj këtë që atëre janë dy fëmijët e çiftit Leka, miq të dashur, që kanë përfituar nga e veçanta e surprizës që Anila i bëri Martinit për t'i uruar festën e Shën Valentinit, dhe ata të dy kanë shkruar diçka në letrën e çokoladës, njëri për mamin dhe njëri për babin. Unë dua shumë që çifti të lexojë letrën për kaca. Moment i bukur dhe shumë emocionues. Unë apo ti? E sa bukur. Unë këtë bëjë kështu si se jam më e dashur mami. Të falenderoj që më ke dhënë dashurinë dhe mbështetjen e një nëne për mua dhe që nuk më ke lënë asnjëherë të gaboj, por më ke treguar gjithnjë rrugën e duhur. Por asnjëra nga këto nuk do të ishte e mundur pa ndihmën e babit, të cilin ti e do shumë. Fabio. Djali i madh. Djali i madh Fabio i kishte shkruar nënës vet, ndërsa Arbri i ka shkruar babit. E dëgjojmë. Arbri është dobësia e babit. Duket se i kemi ndarë pak sa. Veshakam, veshakam. Asam. Shiko, unë se kisha provuar këtë momenti që ka përjetu Martini kur ka hapur letrën time. Babi imi dashur, thotë. Ti që me ke mbuluar çdo... Ti që me ke mbuluar çdo gabim feminor që unë bëj. Ti që me ke bërë... Qarë rruga që që është? Martin, lexoje, na emocionove të gjithëve. Ti që me ke bërë të ndihem gjithë një fëmi i lumtur, dhe që për herë premtimet tua u del, për Zotë, të falenderoj. Të falenderoj, për mbi të gjitha jam shumë, shumë i kënaqur. Jam shumë i kënaqur që më shes si një mik i vogël. Pak këtu? Pa, pa. Mirë se erdhët. Faleminderit shumë që erdhët. Keni emocionuar prindrit tuaj në një mënyrë që këtu në histori dëshurie kishte ndodhur, por jo kaq fort. Janë dy fëmijë të mrekullueshëm, ashtu siç janë të gjithë fëmijët që lindin prej dashurisë shumë të madhe, miq të dashur. Kjo histori e jashtëzakonshme. Me këtë mbyllje, me të vërtet të rallë dhe të bukur, le të jetë një model, një nga modelet më të bukura të historive dhe të gjithë dashurive që ka bota.